Zoti Abdigjiku ka refuzuar komplet ofertën e kryeministit Kurtit, që tregon që ata pa PDK-n s'po mujnë. Ata thonë se është e zhurmshme përçorse, po zonja Haxhiu ka qenë për 10 vite deputete, s'ka qenë asnjëherë përçorse përveç zhurmën që ka bërë, që ka qenë kundër Zajadisës, kundër gjykatës speciale, kjo vlerë e shtume. I nderuar Dival Basha, pse nuk po përkrahet Albirena Haxhiu për të qenë kryeparlamentare e Kuvendit të Kosovës? Çfarë po ndodh? Kjo është pyetje e mirë, po besoj këtë përgjigje i takon me dhënë opozitës, ose përkatësisht deputetëve që po refuzojnë me votu. Ata e kanë dy probleme që i thojnë në publik, po që asnjëra nuk shndrojnë, e para thonë se nuk po na pëlqen propozimi, po gjykata kushtetuese ka thonë që na e bëjmë propozimin. Kjo nuk do të thonë që na do të më u marr vesh me ta, për shkak se kemi të drejtë ekskluzive sipas gjykatës kushtetuese. E dyta, ata thonë se është e zhurmshme përçorse, po zonja Haxhiu ka qenë për 10 vite deputete, s'ka qenë asnjëherë përçorse përveç zhurmën që ka bërë, që ka qenë kundër Zajadisës, kundër gjykatës speciale, kjo vlerë e shtume, do të më qenë arsye shtesë që ata më votuan jo më kundërshtu, kështu që nuk shndron asnjëra prej tyre. Alternativa po besoj kemi ofruar mjaftueshëm, ndesh votim të hapur, ndesh votim të fshehtë, ndesh koalicion. Po siç po shihet, opozita po refuzon. Këtë rast zoti Abdigjiku ka refuzuar komplet ofertën e kryeministit Kurtit, që tregon që ata pa PDK-n s'po mujnë, e po besoj ju do më apo pyetim pse ata pa PDK-n nuk po dojnë. Na me PDK-n kemi refuzuar, kështu që tash vazhdojmë tutje shohim. Mendoni tashmë që në seancën e radhës do të ketë një zgjidhje sa i përket votimit për kryeparlamentare Albirena Haxhiun? Ne po votojmë për. Zhbllokimi ndodh për. Ata që bllokojnë janë ata që po votojnë kundër, ose që nuk po marrin pjesë në votim për komisionin zgjedhor. Kështu që nëse ka diçka mundem ju drejtu aty. Faleminderit shumë zotëri Basha. Juve. Hello.